Duke qenë se sot është ditë e enjte, siç ndodh çdo të enjte që ka seancë plenare në Kuvendin e Shqipërisë, diskutohen çështjet e rendit të ditës. Do t'idhem drejt për drejt me kolegen e Sjona Konomi në këto momente për të kuptuar diçka më tepër rreth diskutimeve në parlament. E Sjona, të përshëndes nga studio, ndërkohë nëse mund të na thuash, meqense je pozicionuar edhe në Kuvendin e Shqipërisë, për të pyetur cilat janë temat më të nxehta që pritet të diskutohen sot në parlament. Është një seancë ku të paktën dy ministrat të qeverisë Ramo janë thirrur në interpelancë nga opozita. Bëhet fjalë për ministrin e shëndetësisë Ogeta Manastirliu dhe të arsimit Evis Kushi. Zonja Manastirliu është thirrur në interpelancë nga dy deputet opozitar Bujar Leskaj, që kërkon të di për minimumin jetik në Shqipëri, sa është minimumi jetik, sa shqiptar jetojnë në minimumin jetik dhe pse Shqipëria nuk përcakton një nivel zyrtar të minimumit jetik që detyron qeverinë që nëse ky minimum nuk përmbushet nga shumë njerëz, atëherë të kompensojnë ata me ndihmë ekonomike në mënyrë që të mund të kenë një jetesë bazike. Ndërkohë që Ze Fila, i cili për të sot do ta ketë me shumë mundësi seancën e fundit parlamentare ku i bën pjesë si deputet, pasi do të jap dorëheqje për të kandiduar të hënën si kryebashkiak në Vaun e Dejës, do ta përdorë këtë seancë për t'i paraprirë, po themi, një fushatë elektorale, pasi ai do të pyesë ministrin e shëndetësisë për ndihmën ekonomike dhe mbrojtjen sociale të ofruar pikërisht në bashkinë e Vaut Dejës. Sa i takon ministrës arsimit Evis Kushi, ajo është thirrur për çështjet arsimore në një interpelancë ose një seancë pyetjesh nga deputetja e Partisë Lirisë Erisa Xhixho. Ndërkohë vazhdon seanca me disa pikat e tjera rendit ditës që në më shumë kanë bëjnë me ratifikim marrëveshjes apo dërgime të misioneve ushtarake në nisma paqëruajtëse ndërkombëtare dhe nuk parashikohet ndonjë vendimmarrje e cila të përbëjë, po themi, konflikt politik apo në një temë të nxehtë sociale. E kuptoj. Ndërkohë, kjo është një seancë ku nuk merr pjesë kryeministri Rama. Po, te kjo pjesë dua të ndalem pak, për shkak se kryeministri nuk është i pranishëm në seancën plenare për një vizitën dy ditore që do të zhvillojë në Mbretërinë e Bashkuar. Për herë të parë do të pritet nga kryeministri britanik Rishi Sunak. Tani për të kuptuar diçka më tepër përveç lajmeve mediatike apo bisedave telefonike mes dy homologëve, çfarë pritet të diskutohet dhe do të jetë në fokus të këtij takimi zyrtar mes Ramës dhe Sunak? E para ka rëndësinë vet, sepse është takimi i parë mes dy krerëve të qeverive. E dyta, kjo nuk është një vizitë rutinore atyre kryeministrave që takohen edhe thonë që dy vendet do të ndikojnë, do të përmirësojnë bashkëpunimin ekonomik apo mbështetjen ndërkombëtare të njëri tjetrit. Kjo është një vizitë që vjen kur Shqipëria nuk ka shumë muaj që i ka dërguar një notë protesta qeverisë britanike, kur qeveria shqiptare i ka quajtur të papranueshme deklarimet e disa ministrave britanik që i quajtën shqiptarët kriminal dhe e kishin fjalën këtu për ata shqiptar që në mënyrë të paligjshme kalojnë kufirin dhe shkojnë në Britani. Vjen në kushtet kur Britania ka patur një diskurs shumë fort parlamentar dhe politik, të cilët janë shumë të shqetësuar për nivelin e emigrantëve të paligjshëm, duke i renditur shqiptarët si të parët në krye të kësaj liste që kalojnë kryesisht kanalin La Manshit përmes gomoneve apo barkave të vogla. Kështu që pas shumë replikave që janë bërë, po themi, në mediat ndërkombëtare, shumë notave, një notë proteste që është bërë përmes ambasadorit, apo edhe një bisede telefonike shumë të gjatë që ka pasur Edi Rama me Rishi Sunak për këtë çështje, ky është momenti që të dy palët të flasin ballë për ballë dhe të shikojnë se kush duhet të bëjë çfarë. Edi Rama ka thënë se është pa përgjegjshmëria, po pa aftësia e qeverisë britanike që nuk arrin dot që të menaxhoj kufin të saj duke lejuar që emigrantë paligjshëm të hynë në territorin britanik. Ndërkohë që britanikët thonë se shqiptarët nuk kanë asnjë arsye pse të kërkojnë azil në vendin ton, pasi ata sipas qeverisë britanike nuk vijnë nga vende konflikti, nuk vijnë nga vende lufte siç mund të jenë të tjerët, dhe si e tillë ata janë emigrantë ekonomik dhe në këtë aspekt i vojnë fajin qeverisë shqiptare që nuk arrin të krijojë një standard ekonomik për qytetarët e vet. Kështu që do të jetë një përballje opsionesh dhe mendimesh, ndërkohë që qeveria britanike ka ndërmarrë një nismë ligjore për të riadhësuar, kthyer pas çdo migrant paligjshëm, përfshirë dhe shqiptarët, ose i rikthen në vend origjine, ose i rikthen në vende të treta, siç ka qenë Ruanda në Afrikë, një prej vendeve që është parë si opsion për të grumbulluar aty emigrantë paligjshëm që qeveria britanike nuk dëshiron të ketë në Angli, por që ata nuk pranojnë të vinë në vendin e tyre të origjinës. Pra emigracioni është çështja kryesore, sigurisht luftimi i përbashkët ose bashkëpunimi për të luftuar krimin organizuar është një çështje tjetër, dhe së fundmi palët bien dakord si në çdo takim bilateral që të, po themi, të forcojnë bashkëpunimin ekonomik e njëkohësisht të mbështesin njëra tjetrën sa i takon, po themi, politikës së jashtme.
të dyja palët janë në një llogore sa i takon luftës në Ukrainë, dhe njëkohësisht nuk ka ndonjë divergjencë, ndonjë diferencë mes Shqipërisë edhe Britanisë në raport me politikën e jashtme. Pra Shqipëria vazhdon të jetë në njëtin kurs me Bashkimin Evropian, me Amerikën dhe Britaninë sa i takon konflikteve ndërkombëtare apo ruajtjes nga influencat ruse, kineze apo të kanaleve të tjera të padëshirueshme nga po them demokracia perëndimore. Kështu që në këtë aspekt takimi me kryeministin Sunak është po them i rëndësishmi që pasohet pastaj edhe me takimin e kreut të parlamentit, njëkohësisht me një konferencë shtypi rreth orës 4 me orën shqiptare. E njëkohësisht do të mbajë kryeministri Rama dhe një po them një leksion të hapur në një universitet britanik shoqëruar nga shqiptarja Lea Hypi.